Edi Rama thash, deli bët cirk. Deli bët cirk, kur Shqipëria një lloj sikur se 97-ën, kur njerëzit e vlorë edhe jugu i Shqipërisë digjej nga piramidat, aso kohë televizorin shqiptare e jepshin si lajm dytë. Këta shoh edhe sot në Shqipëri, ata brezin që thuti që janë sot në rrugë, nuk i kanë pa këto histori, por historia përsëritet. Se janë të njëjtit njerëz, janë shqiptarë në fund fundit, nëse ndrojmë sistemin, nëse të dy partit, gjitha ato partit që sot kanë qenë spektrin politik, që nga 97-a deri më sot, nuk morën asnjë lloj pjesën në fushat, këta që janë dalë, në fund shqiptarë janë edhe këta. Ne s'kena ditë me bo shtet asnjëherë. S'kena pas njerëz të vendosën, njerëz të hekur që me bo një shtet me ligje. Pse nuk bëhet shteti vetëm me një person ose me 10 persona ose me 20 persona që drejtojnë. Është populli amerikan e ka bë shtetin amerikan. Populli zviceran e ka bë shtetin zviceran. Populli suedez e ka bë shtetin suedez. Nuk mundesh me fajsu ti masivisht një kom të 5 lidera ose 10 lidera ose 100 lidera që ka Shqipëria. Pasi nëse ndërgjegja kombëtare është më e lartë, atëherë këta njerëz kanë për të arzuar qeveri, kanë për nxjerrë një qeveri tjetër, nëse ai qeveri nuk bën për popullin vet, kanë për të arzuar edhe ato, kanë për, domthonë, kështu shtetet që kanë taban, shtetet e forta, shtetet perëndimore që kanë ligj, janë të strukturuar, është populli që i ka bë atë lloj shteti, ka bë atë lloj ligjesh, ne si kom e kena në tradit, mos me respektu ligjin, ne si kom e kena në tradit rishfetin, korrupsionin. Gjyqtari, domethënë nuk e quaj gjyqtari si punë, gjyqtar prokuror është punë e shenjtë, jetë tek ligji. Dhe nëse ti mendon që në atë moment që shkon aplikon për një burr o për një drejt studimin në drejtësi edhe ke mendën që kur dalsh me shfrytzu atë moment, atë pozicion punës që ke me shit ligjin, atër nuk ke gjën të rëzi. Kështu i lexoj unë. Tash jo gjithë shikuesit tu, ndoshta ose ata tjerë që shohin të janë dakord me mua, por kjo është e vërteta, kështu mendoj unë. A kupton? Nëse ti e ke marrë një pozitë punë, ke marrë një pushtet ose një diçka dhe e shfrytëzon për interesat tua personale dhe nuk mendon për ata njerëz që kanë çuar atë pozitë, ta kanë dhënë votën, ta kanë dhënë besimin. Pushteti është besim. E kur ti humb besimin, ke votuesit atër, votuesit munden me të heq edhe me ndrua. Po kur ti e ke, domthon, kur ndrohet e vetë një person njëjtë sikur i pare, atëherë është faj popullit, nuk është faj i liderave. Ai popull ka, domethënë duhet të ndrojmë popullin. Mentalitetin, jo popullin, s'mund të ndru popullin, me ndru mentalitetin. 20 vjeçarët e sotëm kanë mentalitet tjetër, kanë forma komunikimit të tjera dhe janë komplet ndryshe nga prindrit e tyre që kanë mbajtur në pushtet Berishën dhe Edi Ramën deri më sot. Që të dy e kanë treguar se sa dhe se çfarë produkti kanë prodhuar për të mirën e shqiptarëve. Në këtë rast, sa gjasa ka që protestuesit të mund të arrëzojnë vetë Edi Ramën përmes këtyre protestave? Unë shoh nëse protesta nuk përshkallëzohet, unë shoh se kanë për të lodhë, është kohë vere, kohë plazhe, vinë edhe familjarët e tyre nga vendet të ndryshme që janë jashtë shtetit, sigurisht që kanë me marrë pak kohë, ndoshta edhe më nejt me familjarët e tyre, kështu që unë shoh se ndoshta nëse nuk përshkallëzohen ato kërkesat e tyre ka për të shu. Ndoshta edhe unë shpresoj të jem gabim, por me çakën pa dhe kjo gjë ka ndodhur në Beograd. Në Beograd ti din shumë mirë domosdoshmë që ka qenë lajm ndërkombëtar, e kanë përcjell rinia, në fundit sot Vučić është në pushtet. Nëse ti thu ka 20 vjeçar që mendojnë ndryshe, atëherë sikurse tash në këta ndoshta nuk e konceptojnë edhe sistemin ndoshta mjaft se si funksionon demokracia.
Në demokraci është e drejta e votës, nëse ti ke vot, mos ia jep, është shumë e thjellë dhe qartë. Po kur e vjedh, si bëhet? Dakor, këto janë gjitha këto që sot Rama është në pushtet për 13 vite. Çështja është e tillë që kemi një bandë kriminale në krye të qeverisë apo në krye të opozitës që mban përfyti Shqipërinë dhe ndërkohë flasim me terma demokratik që duhet shkojmë zgjedhje, duhet përdorim votën. Patjetër, brenda këtij kuadri do veprojmë. Po në rastin kur vinë zgjedhjet. Bardhe, unë isha në New York në protest, shkova me pak vonesë, isha e ngarkuar me puna ditë, edhe rastësisht më thot Jani, ti çfarë kërkon këtu, ose ti je demokrat? Edhe i thash, ti me Partinë Demokratike, i thash, po ti me këj, i thash. Tha, unë jam me protestuesin, thash, po cila është arsyeja, ta heqim ram. A shef thash se dy na bashkon një qëllim. Nuk është unë e kam thonë, e them, edhe prapë kom për të thonë, unë jam i djathtë dhe ndryshoj, edhe sikur Partia Demokratike të djathtët atë duan, por Berisha nuk do atë, ky është ndryshimi. Një gjë. Berisha në vërtet ka qenë personi i vetëm që ka dalë të paktën me gjitha aferat korruptive që Rama ka bën të 13 vite. Këta, shqiptar duhet me kuptua, me hir, pa hir, me dash, të paktën a i ka thonë, i ka nxjerrë në media, i vetmi person. Tjetër gjë se njerëzit çfarë mendojnë mrapa, ose disa gjëra që ndoshta i ka rritua zgjedhja e fundit që bani Berisha, i ka rritua edhe demokrat vetë ju, se e bani vetëm me një zgjedhje. Gjithë Shqipëria e din se kushdo me pas qenë vetëm me hy fals në fushat me Berishën, Berisha dhe kështë fitua. Dhe kështë fitu zgjedhjet sekretari i Partisë Demokratike. Jo, mirë që nuk e shkroi rilindja ato. Ja vendosi për të rritje. Dakor, ashtu duket. Ashtu duket në vërtet, ashtu duket. Nëse dakor, unë e kuptoj. Si pa demokracia duket ashtu. Unë e kuptoj qasjen tuaj për demokratit është shumë e drejtë, por ajo që unë sjell si argument ka të bëjë me faktin që janë një grup personash politik ose kjo kastë politike, e cila tashmë duket qartë që e ka kapur përfyti Shqipërinë, së bashku me oligarkët rreth tyre, dhe këta oligarkë janë ushqyer që nga periudha e qeverisjes Berisha dhe më pas i morin gjirin e tij Edi Rama. Dhe tashmë kemi thjesht këtë lloj kaste oligarkësh, politikanësh dhe në rastin e medias që u shkon nga pas, që ka kapur përfyti vendin. Dhe ky është thelbi i gjithë protestës në ditët e sotme, që Shqipëria duhet të çlirohet nga kjo lloj kapje. 1000% dakord me ty. Edhe unë sikur të isha aty sot do visha në demonstrat, në protestë dhe do flisja edhe ngrisha zonin. 100% jam dakord me ty, 1000%. Shqipëria është uzurpuar nga një elit, këto dy parti kanë qenë, edhe ai tjetri që është në burg. Partia e Ilirmes që e nxori jashtë ligji Edi, ta them sinqerisht, unë jam demokrat, po jap kredit Edi Ramës. Jap kredit Edi Ramës dhe unë kam dënu prej momentit parë, aliansat se një prej arsyeve ku Shqipëria sot është në këtë gjendje është Partia e Ilirmes. Partia e Ilirmes, që ka luajtur atë rolin e trojës në Shqipëri, që për çdo moment kur ka qenë momentet historike, ai ka ndryshuar, i ka lëviz ato pozicionet e tij, herë me Partinë Demokratike, herë me Partinë Socialiste, pastaj prapë me Partinë Demokratike, edhe i shoh që Partia Demokratike akoma, sepse politika në Shqipëri është sigurisht si biznes dhe jo si e mirë e përbashkët, apo që të reflektojë të mirën e përbashkët të shoqërisë, pra, apo që ndërtoj politikat atilla për të dhënë një jetë më të mirë shqiptarëve. Eksakt. Kanë përfitu oligarkët, e kanë prënsuar, si më thonë, Shqipëri një 10 veta, 20 veta, njëtën gjë, kur ka qenë Partia Demokratike, ata njerëz kanë qenë që kanë bërë biznes,
ka Partia Socialiste ka pas nevojë edhe ai me bë biznes, kuptimin e fjalës, i kanë interesu ato para që ka marrë Edi Rama për ato punë që ka dhënë se i kanë dashur për fushatën, edhe tash rinia kanë kuptuar. E kanë kuptuar domethënë që nuk mundesh me shku vende, domethënë me qenë i uzurpuar nga një elit që rrin pushtet me zor, me intimidim, domethënë dihet fakti Edi Rama thotë ka marrë 800.000 shqiptar. Garantoj që nëse votat bëhen të lira në Shqipëri, Edi Rama nuk merr më shumë se sa 400.000, 500.000. I merr vetëm ato që kanë qenë socialista në vitin 90, domethënë që kanë qenë me shpirt edhe me testa partije. Pjesa tjetër nuk e jep votën. Ja kanë dhënë votën ata që janë administratë se kanë qenë të intimiduar, kanë qenë në presion, ja kanë dhënë votën policia, ata njerëz që punojnë për Edi Ramën, edhe ata familjarët e tyre se kanë pas frikë se në atë moment që ata nuk japin votën do hiqen nga puna. Edhe rinia kupton, rinia këta që kanë dalë në shesh e din se ndoshta baba e tyre punon për Edi Ramën, edhe din se në gjonë teatrin e vetë në shtëpi se si janë të intimiduar nga Edi Rama, nga qeveria e tij. Ai mendon se njerëzit janë dele origjinal, sikurse mendonte në kohën e Ramizalis, domthonjë që thanë dule një grup rrugash dhe një grup studentësh. Rinia i kupton të gjëra, rinia i shef, po në një moment vjen momenti që ata do vlojnë, do kërsasin, se ai që ka dalë në rrugë ka ndoshta babën, ka nënën, ka kushërinën, ka hallën, tezën në administrat. Se shumica e Tiranës është administrat e Rams. Po kështu edhe rreth e tjerë, nuk ka asnjë lloj sektori tjetër përveç administratës në Shqipëri dhe pleshë pensionista. Kjo është domosdoshmë që rinia sot arrin me kuptue, edhe pranaj dalë në rrugë. Nuk jam dakord që nuk thonë që të bashkohem gjithë, po nuk dom thot forca politike, nuk e dom Partinë Demokratike në sepse ka treguar pra, ky është gjithë thelbi. Nuk e ka treguar, e ka treguar Partia Demokratike që është po e njëjta me Partinë Socialiste, Berisha është po i njëjtë si Edi Rama, kështu që në këtë mënyrë Berisha nuk është Berisha nuk është Partia Demokratike. Partia Demokratike jena unë, ti, ata njerëz që besojnë te idealet. Po s'ka pyetur për Berisha. Po s'ka pyetur për demokratët Berisha. Nuk ka pyet, nëse ti thu nuk ka pyet, unë them që ka pyet se demokratë domon votojnë. E nëse gjithë demokratë janë ashtu që të mos hyjmë në një debat mbi problemet e Partisë Demokratike, mbetemi te protesta, sepse Partia Demokratike tashmë i ka treguar edhe në zgjedhjet e fundit se çfarë përfaqëson. Por të mbetemi te protesta, si mendoni, a është kjo një protestë e sinqertë apo ka një dorë që e menaxhon nga pas këtë protestë dhe që të rit në këtë rast janë thjesht levat, po themi, që çohen përpara nga grupet caktuara? Pa marrë parasysh a ka njerëz nga mrapa ose nga para, unë besoj se protesta është mëse e domosdoshme, ka qenë domosdoshme edhe duhet me qenë e qëndrueshme që mos mira asnjë lloj momenti, derisa ta rrëzojnë përfundimisht qeverinë aktuale të shkojnë në zgjedhje. Kjo është mendimi im. Problemi është se nëse nuk përshkallëzohen, nëse ata nuk krijojnë një formacion politik që me një përfaqësim, mu më duket se protesta ka përshku në degradim edhe ka përfunduar një lloj sikurse përfundoi në Beograd. Milion arsye, me tiranit, arsye se pse janë ata njerëz aty në shesh, ata e dinë më mirë se sa unë që jetoj jashtë shtetit, por